Bizneset e lidhur në tensionin 35 kV që kanë dalë në treg të lirë energjie në vitin 2019, do të mund të blejnë energjin me 24 euro për kilovator nga furnizuesi i tregut të lirë. Operatori i shpërndarjes së energjisë elektrike ka zbardhur shifrat e ankandit të zhvilluar në datën 23 dhjetor të vitit të kaluar, e që u njoftua nga Ministria e Infrastrukturës dhe Energjisë Belinda Balluku 5 ditë më pas. Sipas njoftimit të OSHE-s, ankandi përfshin blerjen e energjisë elektrike për nevojat e furnizimit të këtyre klientëve për periudhën 1 janar deri 31 dhjetor 2023, ndërkohë që fitues është shpallur Korporata Elektroenergjetike Shqiptare, që ka hyrë në garë me 6 kompani të tjera që ofertuan çmime më të larta. Me mbylljen e ankandit u arritë të sigurohet sasia prej 61.320 megavator, me vlerë totale prej 14.716.800 euro pa TVSH. Realizimi kësaj gare u cilësua nga Balluku si një artificë e qeverisë për të ndihmuar bizneset e liberalizuar të lidhur në tensionin 35 kV, të cilët gjatë vitit të kaluar u përballën me çmime të larta energjie për shkak të rritjes së çmimeve në tregjet ndërkombëtare. Megjithatë, duke marrë në konsideratë ecurinë e çmimeve të energjisë në tregjet ndërkombëtare, do shihet në vijim nëse kjo kategori biznesesh do preferojë çmimet e furnizuesit të tregut të lirë. Kjo pasi janari këtij viti ka nisur me rënje të ndjeshme të çmimeve të energjisë, ku sipas të dhënave nga Bursa e Hungarisë, çmimet deri më sot kanë variuar nga 100 deri 180 euro për megavator.